Mundemi të fitojmë këtë lojën. Sa e lumtur është, sa e mirë është, sa e lumtur është, sa e mirë, ë? Të fitojmë. Si e ke qenin? Qenin? Mirë, po de. Mirë, këtu është. A pi cigare ti kot me të? Unë jo. E ke lonë. Unë? Mirë, e ke lonë, e ke pas pi lëmë, a? A Jo, unë asnjëherë kam provuar, por nuk u kam bërë asnjëherë cigare. A është e vërtet që ke pas pi nga tre paketa LM në ditë apo jo rrejnë njerëzit? Jo, unë thjesht kam provuar, por nuk u kam bërë asnjëherë cigare. Po është ashtu, ti në është është? Si the? A qa është ke piner? Jo! Pi unë për ti, më të mërzit, pi unë. A, a dëshiroshe, jo dëshiroshe, a doshe, ose a është problem për ty me e pas një shok drogaxhi? Jo, unë nuk do kisha asnjë njeri shok drogaxhi. Ke mu. Jam unë drogaxhi, për zotin që bë? Pse? Çfarë halle ke që bën drogë? Ala më të pa boke, kam, kam i të falle. Drogaxhit janë çuna të mirë, për zotin. Si? A çunat drogaxhi janë çuna të mirë. Vetë se pinë drogë. Se nuk vete atje të bësh Që më bë? Apo toksino, si po s'legjet. Që më bë mëj? Janë ca qendra që mundesh të vesh atje edhe t'ju thuash unë kam probleme, marr Sa ka si buhëm na ime që ikim ditë atje me net me prit radhën s'bardh mjesi. E di se drogaxhi ka nëpër botë me i motër. Po pse vetëm? Jo, vetëm vesh janë ca qendra, edhe vete atje, edhe ju thua unë kam problem, bëj Kuqe moj. Atë që është po me shiringa, me shku në komunita, qendër rehabilitimi. Oj, se shkane. Më ku? Jo, atje vete çdo lloj njeriu, ven edhe ata që pinë alkohol. Po po për cigara shash, do më fusi moti në spital. Po. Respekt për çuna që e bëjnë hashashin me teq me letër. O Kristina, kot me pyet me motor, a je single apo je lidhur me? Jam single. Jam vetëm. Je vetëm. Edhe vllai vetëm. Ti je i martuar, arove. I martu mu, ne, të kishim martu mu, s'rrishëm TikTok, se jam bythqirë. Po çfarë thua, radhën tjetër ishte gruaja tënde në live, arove? Ah, të më rru, mu në rro që pas kam pas gru më. Ke pirë tani dhe nuk e mban mend. Nuk e mban mend radhën tjetër që ishte gruaja tënde në live? A ishte e bukur? A ishte e bukur? Kush ishte Oriana? Oriana e kishte emrin? Jo, një Itali, një vajzë nga Italia që ishte atje me ty. Ah, ishte këtu. Po. Ua, sa budalla. Arove fare? Ku ti gjozë zëmë, zëri me mend tash në që ishe së për live. Ajo ka qenë shumë i zemra mi, mi viz, tek Si? piston. Ajo mi viz tek piston ke maru punë. Tek kolpo. Tek kolpo me numrim. Dhe më tek kolpo do me thonë durrsakshe tek prishme. Po jo po do me qitë feju me ti me m'live, apo grun. Unë qes dashnore dhe e lagjës, nuk qes. Grun, si kozak, kozak Braçi. Si po kozak Braçi që shet grun për gifte. Se ka probleme, familja europiane. Hajde like, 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 like. Like, like. Like se na iku treni. Po na ik vaporri. O Kristina, gëzuar me motor, të kesh një fat mirë, marrsh një burrë të mirë që të respektoj, të dashuroj, të krijoj familje me ty, e u plakshit bashkë. Gëzuar. Faleminderit, gëzuar, gëzuar. Po e kërkoj princin. Ja, princ. Jo, ti bën ashash. Unë dua një njeri që nuk bën cigare, nuk bën ashash, nuk pi alkool. Unë për ty, i lej gjitha, as bukë s'do haj, as ujë, as i jo. E të rrëtë qof ty. Ku të zebe me dash mu lidh me ty, po se lash drogën, po se lash alkoolin, qofsha më bëlqiri në Itali. Jo, jo. Jo, jo. Po... Tjetër. Po, një djalë të mirë që nuk ka provuar asnjëherë këto gjëra. Ti do mu lidh me bëlqira, do me thonë. Ti do mu lidh me një që ka vathë, ka vathë, ka dhe flokë të verdha, eh? Jo, jo. Lesh verdhë. Një djalë që nuk i ka provuar këto gjërat. Po vetë bëlqira, me vetë me Se këto kur i provon njëherë, pastaj ja i bën shumë herë. Po flokët e ke ngjyrën tate apo i ke ly? Është imja. Është imja. Sa të bukur. Super flok të bukur e ke për zotin. E, më Kristina, ça të bësh me motër? Ça të bësh? S'kena ça të bësh, lypim një like, i bëjmë qefin vetës, ne i birrë, ne cigare shash, ne thashethem, jo shpifimi, jo, jo mashtrojmë e një, jo themi në erë në të vërtet, ça të bësh me motër? Ça të bësh? Kjo s'ka bo? Një ishte të më punë i gjo, po s'ka s'ka bo? Apo ja, ha, i fut në i me puzë, rri, rri, e rrotullon një herë aty, a, ç'ne. Po ça ndryshimi ka që e bone të këtë, me ate, me ashtu si që ishe, ça ndryshoj, sipas teje, që u lyve, ça ndryshove, Asi jo, vetëm thjesht ta thot truni. Po ti, pse bën cigare, çfarë kupton? Ta thot truni se tralala, ti me një mu ly. Gje oh. burr, po, gje burr, martohu. Mos rri tu u ly, gje burr. Mos rri TikTok, tu u ly, tu pis pillos për ditë. Gje burr, martohu. Asnjeri s'më do mua. Tu unë, do Naldi, do ti. Jo, jo, ti jo, ti je hi. Po pse ça kam unë i qifsha rob? Ti pi cigare, pi alkool, pi drogë. Do e le, po do e le me s'do pi mo. Jo, jo, unë... Uh, uh, burri im nuk do ketë provuar asnjëherë këto gjëra. Ça, Mirë, si e do burrin ti, pra ma përshkruj pak, se ndoshta, si ja mund të jetë një tjetër, secili ka riskun e vet. Thuj tani mu si e do, nga koka te komt, si e do me flok, me sy, me vesh, me hun, me të gjitha. Si e do ta ketë karakterin, si e do të jetë tipi i.